25 vite, nësë jemi ankuar, po vinë ata, na thonë, trak fushatës, vinë ata qa halë, keni qa kërkese keni, edhe shkyrë zotin e ka plëcuar gjitha. Ne ka nësi qishim. Ironia e këtij banori të lagjes Hajro Çakëri në Vlorë shkon për kryebashkiakët e deputetët që ka votuar në 3 dekada demokraci dhe që i pret t'i takoj sërish, tashmë që ethet për zgjedhjet e 25 prillit kanë nisur. Vetëm në kohë fushate vinë. Siç kanë ikur 8, do ikin 8, do ikin 8, do vënë 24, do vënë 32, derisa ndesëm edhe hiç fare. Nga fushata në fushat, thonë se njerëzit që zgjedhin me votë nuk kujtohen, jo vetëm për të dhënë zgjidhje shqetësimeve, por as për t'i dëgjuar. Së vinë fare këtë i krau që këtë jesë është lagje si mi janë kjo dhe. Po, na më njënojnë se nësë jemi dhe shumë periferi, që nga Bishti Kaldrëmit e deri këtu si janë asë një 200 metra. Gjëndja e degraduar e rrugës Donika Kastrioti është shqetësimi për komunitetin. Asë njerë, vetëm vetë që kemi edhune vetë me qakëll me këshu, asë gjithë tjetër. Rruga njerë këshu ka qenë gjithmonë, gjithë kohës. Kanalizimet dhe ndryqimi janë të tjera shërbime të munguara. Kanali është bërë që në kone, ka bërë bonifikimi që në kone e Verogjës. Më të vjetrit thonë se që prej kohës së regjimit komunist, investimet e bashkisë së Vlorës aty kanë qenë të pakta. Kure ka bërë ushtria, në kone e Verogjës, asë gjithë së shedhur. Po këtu në këtë, asë gjë po të vajtë e së ndryshuar. Mungesa investimeve në infrastruktur është shqetësimi në disa lagje të qytetit të Vlorës, ku në 4 vite prioritet ka qenë vetëm qendra.